Por kritikat janë që pushteti i sotëm nuk ju ka bërë pjesë për të dhënë ose juve nuk keni dhënë një qëndrim tuaj për amnistinë fiskale. Unë nuk kam dhënë se e para nuk jam personalisht ekonomist, nuk kam menduar ende se çfarë duhet bëj me amnistinë fiskale, por në qoftë se duhet bëjë një gjë e madhe për të ndihmuar ekonominë e këtij vendi dhe mundësisht për të ndihmuar emigrantët shqiptar, por jo botën e krimit, dhe jo diçka që bie ndesh me aleatet tonë perëndimor. Partia Demokratike duhet ulet, të diskutojë, të flasë, të shohë një mundësi për të ndihmuar qytetarët, sepse një impakt të njerëzit e ka amnistia fiskale. Por çështja është, duhet të ndajmë mirë cilën pjesë e shoqërisë ka objekt kjo amnistia fiskale. Po pra, nëse ata ka emigrantin vërtet atë emigrantin dhe punëtorin e ndershëm, sepse un kam qenë vetë student në Itali dhe kam punuar në Zez. Njoh shumë njerëz që kanë punuar shumë vite në të Zez, nuk kanë patur një mënyrë, ose kanë investuar në shtëpitë e tyre pa i deklaruar leket, se nuk din se si i kanë. 2 milion euro nuk i keni bërë, besoj me, jo, me punën në Zez. Jo, s'po them këtë, unë po flas për njeriu në ndershëm, okay. Po flas për punëtorin e ndershëm, duhet parë se një sensibilitet popullor kjo e ka, një përgdhelje për gjithë këta që duan të sjellin paraqitje të legalizojnë, po jo për botën e krimit, jo diçka pa filtra, jo diçka në kundërshtim me vullnetin e alatëve kryesor këtij vendi që mund ta shohin si shqetësim. Një përgdhelje partia për emigrantët mund ta ketë, po a kanë besim ata emigrantët te institucionet shqiptare që të vinë dhe të deklarojnë ato paratë kursyera ndër vite? Ato mund të kenë. Aq më tepër nëse do jetë një reform e kaluar ose një projekt ligj i kaluar pa mbështetjen e opozitës, pra pa konsensus. Me frikën që nesër kur të vinë në pushtet Partia Demokratike mund ta rrëzojë atë projekt, atë ligj. Unë nuk e di se çfarë do ndodhë me të ardhmen, nuk di çfarë do ndodhë as tani me amnistinë fiskale. Unë vetë nuk kam marrë ende, as kam lexuar ndonjë draft. Nga që shpeshherë nuk hyn mirëfilljet tek interesat e mia, sepse nuk është se kam ndonjë përgatitje të mirë ekonomike. Mirë, po do vi dita kur do votoni, zotë gjë. Unë po them atë, unë nuk hy te kategoria njerëzve që nuk arsyetojnë, që thonë jo për çdo gjë a priori. Unë dua që të bindem për diçka. I shërben apo nuk i shërben vend, për te fakt kush e propozon. Sepse këtu është krijuar një tabu. Çdo gjë që i propozon Edi Rama ne e themi jo dhe pastaj na kthehet kundra vet. Ne duhet shohim impaktin që kemi me pjesën tonë të elektoratit, impaktin me shoqërinë dhe mos të bëhemi, le të themi, varrmijes të vetvetes nëpërmjet retorikës thjesht për të kundërshtuar Edi Ramën.